Banorët e bashkisë Vaudejës kanë protestuar për para komisariatit të policisë në Barbulush pas rikthimit në detyrë të shefit të këtij komisariati Edmond Merkaj, ky i fundit u pezullua pas një incidenti me kameramanin e kandidatit për deputet të Partisë Demokratike Gjokul Dedaj pas një takimi elektoral të zhvilluar në fshatin Mjed pak ditë më parë. Janë arrestuar qytetarët pas një faji. Në shumë raste dhe pasi i kanë sjell tek posta e policisë në Barbulush, i kanë bërë presion që të votojnë për Partinë Socialiste, thon kryepleqt të fshatrave Melgush dhe Staj. U përgëzume mos i morë me i lajmë e herë që e hoqin për punit, mos i ke të halë 3 del moqa 3 në Humner, edhe e përgëzu me drejtorin e policisë Shkodrës, mos i morë i masa në IT dhe hoqin për punit. Kur morë me sëtë lajmë që arë i këthuj në punë, në arë i shumë këtë, që dhe u shgënjime. Kena pas një terror në përmjet shuferit ti, që i qëtë mundëdheshi. Vite në përpunime Shkodrë i gjatë të punu me letra, me letrat bashkisë, edhe shkoti i thoti, i marë të punëtor të i bitë në polici. Mas i marë të punëtor i bitë këtu i shloti, thoti, do të votoni për Partinë Socialiste, atëherë shko në boni shpinë. Me që nështë edhe fushat elektorale, bajnë thirje, drejtorit policisë Qarkut, edhe me Alard Bile, edhe ministrit pranshëm, sepse me këtë shef komisariatit, nuk njëhemi të mirë, sepse aje edhe nuk bashkunën. Element policor civil, të cilët kanë dalë si këpurët mas shiut kohë dhe funit, si kur kanë përqasim u përzilën fushat për X ose X parti. Qo që unë në ngërësi shqetsim, jo vetë mu, po e gjithë komuniteti, sa është mungesa bashkëpunimit, edhe me qarës dhe fushat, venëre element policor, cilët janë të futën, të infiltrum, në çështjet caktuame me deputet caktuam në këtë fushat elektorale. Ndërkohë burime zyrtare nga drejtoria vendore e policisë së Shkodrës njoftojnë se Edmond Merkaj vazhdon që të jetë i pezulluar, dhe se nuk është rikthyer në punë siç pretendojnë banorët që zhvilluan protestën.